kohë vetëm 17 vjetë. Por Dafina Kastroti është bërë shumë e njohur në skenën muzikore të Gjermanisë. Vajza me baba kosovar e nën nga një shteti Afrikës, por arritet e treta në listën e këngëve më të preferuara nga 800 sosh sa janë në garën për të përfaqësuar këtë shtet në këngën Eurovisionit. Bëhet fjalë për këngën Lampedusa, që i dedikohet ishullit italian me të njëjtin emër, që është stacion i afrikanëve klandestin që mësojnë Europën. E muzikën e ka bërë dikush që tashmë ka provuar me Eurosongun. Është ky kompozitori Florent Boshnjaku, që 2 vjet më parë e zuri vendin e 5 me këngëtarën Rona Nishriu, dhe tani me Dafinën ky po merr lavdata. Ralph Siegel është një kompozitor i cili në fakt e ka punuar këngën e parë që Gjermania ka fituar Eurosong, dhe ai ishte shpreh që kjo këngë, kur e kanë dëgjuar këngën, do të thotë Lampedusa, ka thonë është këngë që lan ka shtimin dëgjuar 2 herë, më shumë sepse i ka bëu mjaft përshtypje. Nga Dafina, ky ka pritje të mëdha. Një këngë me një këngëtare shqiptare, domethënë, e cila është e lindur në Gjermani, edhe na bën mundi mirë që thjesht kemi talent gjithkund në përbot, se mundi me na përfaqësu. Boshnjaku thot se për të përfaqësuar Gjermaninë në festivalin evropian, kënga duhet të ecë nëpër disa faza, deri tek show i madh ku përfituesi në pjesën më të madhe vendos publiku, por edhe një juri profesionale. Ndërkohë, deri në rezultatin final në Gjermani, ish përfaqësuesja e Shqipërisë në Eurosong, Rona Nishriu, është renditur në pozitën e 18 në kuadër të 250 këngëve më të preferuara të fansave në gjithë historinë e Eurosongut.